Pas plot 9 vitesh munges, aktori i madh nderi kombit Reshat Arbana i rikthe e teatrit. Komedia e trisht Babai që pati premierën në teatrin Skampat Elbasanit, vjen që prej të mërkurës edhe në teatrin Kombëtar. Pikërisht personazhi i babait të sëmur me Alzheimer, që autori Florian Zeller e ndërtoi dhe shëtiti me sukses në skena të ndryshme të botës, ishte ai që preku thellë aktorin e pranoi rolin që i ofroi regjisori Spiro Duni. Mendoj që dolëm me sukses, është ftohët sigurisht dhe ora është pak si tërës është, po mendoj që njerëzit duhet vinë të shmojnë se nëre problemet në vërtet, jeshtë zekonisht interesantë për ata familje që kanë gjirin e tyre njerëz të smurë me Alzheimerin. Në krah të ti aktorët, Flaura Kureta, Hysen Mullajunuzi, Mario Elezi dhe Elia Zaharia, ndërtuan një shfaqje me element të ndërthurur mirë e me një ftesë për publiku në këto ditë festash. Pa tjene i basa kemi shkuar shumë mirë, dhe në shfaqjen e 12 dhe për sëris në lini që tiknim. Komedia trish do t'jetë në skenën e teatrit Kombëtar deri në fund të dhjetorit, me zërin e një aktorin ndër më të dashurit, e me një karjerë që daton që në vitet 60.